zgjidhje të nesme të opozitës? Ilir, suksesi i një proteste varet nga këto katër elemente. Kauza, mbi të cilën ngrihet, numri, pra pjesëmarrja masive në një protestë, fryma që ajo krijon dhe vazhdimësia, pra realizohet aty dhe mbyllet apo vazhdon, është e vazhdueshme çdo ditë. Tani ti marrim këto katër element për të parashikuar suksesin apo dështimin e kësaj proteste. Për të parashikuar nëse PD-s i shtohen, i paksohen vota apo mbetet aq sa është. Së pari do të thoja që të protestosh për Ilir Metën sot, nuk është kaos për të bashkuar opozitën. Le të themi është dhe ndryshme nga arrestimi Saljan. Nëse Saljani bashkoi të gjithë intelektualët, shoqatat, partitë e reja, të vjetra, Berishët, Antiberishët, të gjithë mbajtën një qendrim. Po zoti Hoxha nuk e përmendi fare Ilir Metën tani. Po një sekond, vetëm një sekond. Ta mbaroj unë. Po, po, dakor, po. Zotin Hoxha së ndërpret, mos më ndërprej dhe mua se shkur do i di. Pra, mendoj që protesta pas arrestimit të Saljanit ishte më e motivuar dhe kishte më shumë faktor që e mbështesnin se sa protesta për Ilir Metën, jo pse ka mendoj unë kështu, por referuar të gjitha sondazheve, politikisht, Ilir Meta është politikani me mendimin më negativ të publikut. Pra, Ilir Meta si figur nuk i bashkon faktorët opozitar për një kundërshtar të përbashkët që është Edi Rama, si që thuhet pse. Sepse ka njerëz që janë dhe kundër Ramës dhe Metës, identifikojnë të dy njësoj. Se Meta ka 20 vjetë, në këto 34 vjetë ka qeverisë me socialistë. Ka njerëz që fare nuk e ndajnë, nuk shikojnë asnjë ndryshim, i shikojnë si një pik ujë Ramën me Ilir Metën dhe nuk e shikojnë të arsyeshme të bashkohen, madje i duket një kaos pa kuptim. E dyta, a ngreth frym kjo protestë? Një nga problemet që të mëdha që ka opozita e sot, pra Partia Demokratike, nuk është kreative dhe ndihet shumë e konsumuar në organizimin apo në ide të protestën. Blokimi i rrugëve i përket viteve 93, 94, 95, maksimumi 98, mbas 34 vjetësh prapë vazhdosh me blokim rrugësh, është njësoj si të blokosh aeroportin, spitalin, parukerit, shkollat, kupton se të blokosh kthesë në Kanzës, do të thotë që ai që ka avionin nesër në ora 7, nuk e kap dot se këta kanë bloku autostradë. E treta, a do ketë pjesëmarje? Kjo nuk është mosbindje civile. Kjo faktikisht është mosbindje partijake. Pse? Mosbindja civile del përtej numrit të antarësisë të partisë. Partia Demokratike në gjithë protestat e dy viteve të fundit nuk ka arritur të mbledhë njerëz përtej strukturave partijake të saj apo të LSI. Dhe katërta, vazhdimësia. Po ta vësh re, këta kanë një grup njerëzish, të cilët i kanë protest lëvizse. Të njëjtët persona janë para bashkisë, të njëjtët janë të rrugica Saliut, të njëjtët para